Këshilli Bashkiak i Vlorës pritet të mbledhet ditën e mërkurë 10 korrik ora 10 në ambientet e Pallatit të Kulturës Labria për të miratuar tre projekt vendime. Një prej tyre shumë i rëndësishëm e që ka të bëjë me një ndryshim në vendimin e Këshillit të Ministrave numër 100 datë 29/12/2023 i ndryshuar për rikonstruksionin e Pallatit numër 1300 në lagjen 24 maj. Gjatë kësaj të hënë në ambientet e bashkisë janë mbledhur edhe komisionet përkatëse. Në Komisionin e Financave është diskutuar në lidhje me Pallatin 1300 në lagjen 24 maj. Diskutuam në Këshill dhe për ndryshimin tjetër që të bëhej për Pallatin 1300 i cili nuk u miratua. Dhe kjo gjë kaloi tek mbledhja e sotme e komisionit për të miratuar rikonstruksionin e Pallatit 1300 me vlerën, me një shtesë vlerë 3321.000 lekë. Relacioni me gjuam dhe radhën e kaluar, nuk e di e keni të nevojshme ta dëgjoni përsëri. Unë për vetë dime jam dhe akord, mënyra se si këtë kohat dhe si duhet të bëhet, për mua është korrekte, nuk kam një gjë. Një gjë dhe e dhja, do bëhet, do të nderohet përsëri, Do bëhet procedura korrekte. Nga e para. Firma e diskusive është pozuar. Se shpjegoj që kontrata me firma X u ndërprer. Arsyet se u ndërprer i dini juve, besoj të jenë konform rregullave të ligjit. Që se kjo do bëhet procedurë, po, theksohemi. Theksohemi që procedura do të ndërohet nga e para. Dhe kjo vlerë duhet theksuar prapë që ka të bëjë me ndryshimet që ka ndodhur në çmimet e referencës. Jo sepse i shtekur dikujt apo se dikush ka thënë që me kaq lekë nuk bëhet, mund të thonë pse ishte llogaritur me atë vlerë lekë 7.5 milion lekë, ndërkohë që ishte llogaritur me çmimet e vjetra. Jo, pjesën e çmimeve atë e kanë ndryshuar si e ka kjo e instituti e kanë ndryshuar instituti vetë këtë pjesën e çmimeve dhe pezullimin e kontratës vetë kanë si pasojë e rishmërisë së institutit. Dhe kontrata me informacion është pezulluar, ai nuk është më panik kjo. Do shtohet i fondi dhe do të procedohet më para. Po. Mos ta abuzohet. E ndërkaq banorët e Pallatit 1300 në lagjen 24 maj çdo ditë jetojnë me frikën se pallati i tyre mund të shembet, ndërsa Bashkia e Vlorës dërgoi te intën e fundit të muajit qershor në Këshillin Bashkiak një shtesë fondi për habilitimin e këtij pallati, por që nuk u arrit të miratojë për shkak të mosplotësimit të kurumit nga këshilltarët. Pritet që kjo pikë e rendit të ditës të diskutohet dhe miratohet në mbledhjen e ditës së mërkurë, ndërsa specialistët e cilësojnë dëmtimin e pallatit të një shkallë të lartë. Po ashtu në komisionet e Këshillit Bashkiak gjatë kësaj të hënë është diskutuar edhe për programin buxhetor afatmesëm 2025-2027, ku edhe kjo pikë e rendit të ditës do të diskutohet dhe miratohet në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të ditës së mërkurë. Procedurat standarde të përgatitjes së projekt buxhetit afatmesëm të institucionit, ndërkohë që është ligji 68 dhe për më tepër tek relacioni që ka përcjell Ministria me opinionet e saja, që edhe për këtë rast jam dakord me sa cituat ju, edhe jam një rekomandimi mirë për grupin e punës, aty përmendet udhëzimi numër 3, datë 28/2/2024, që është edhe më koherent, dhe unë e lexova, pa e ditur që do të vija sot në komision, e lexova dhe pashte që është një udhëzim shumë i plot, ku nuk të lejon asnjë fazë të përgatitjes së programit të buxhetit afatmesëm, sepse e shpjegon shumë mirë që kalon në tre faza, dy prej cilave ne jemi duke kaluar, kjo është faza e dytë dhe jam i sigurt që projekti i vendimit i paraqitur do të kalojë sepse pjesa teknike është e plotë.